Përshëndetje, ju njohim me informacionet kryesore të ditës. Shuhet një pjesë e zjarreve në vend ende aktive ajo e Karaburunit. Emergjencat civile kanë në dispozicion 1.26 miliard lek për përballimin e fatkeqësive natyrore këtë vit, por bashkitë janë ato që vuajnë mungesën më të madhe të fondeve dhe mjeteve. Kapen 7 kg kokainë në portin e Durrësit. Arrestohet administratori i kompanisë ku do të mbërrinte kontenieri me përardhje nga Ekuadori. Absorojnë deputetët e vetëvendosjes. Kuvendi i Kosovës nuk miraton rezolutën për zbatimin e marrëveshjes së Washingtonit. Italia vendos masa të reja kundër koronavirusit. Certifikata për vaksinën ose testi negativ bëhen të detyrueshme në ambientet publike dhe shkolla. Unë jam në muja dhe ju pëndihni edicionin qendror informativ këtu në Euronews Albania. Pjesa më e madhe e zjarreve në vend janë shuar, me përjashtim të Karaburunit e Kuksit, ku ndërhyrja mbetet e vështirë. Ndërkohë, në gjurmë të Vlorës, banorët flasin për pasojat që lan flakët ditët e fundit. Pjesa më e madhe e vatrave të zjarrit në vend janë shuar tashmë, dhe vetëm dy vatra janë problematike. Ministria e Mbrojtjes, e cila përcjell situatën nga afër, thotë se flakët po përhapen shpejt në majën e Runës në Kukës. Pjesën veriore të vendit nga veriu në jug, vatra më serioze është ajo e Kuksit, ku kemi punuar dhe po punojmë kombinuar nga toka me efektivat tona dhe nga ajri me mjetin ton me helikopter. Në Vlorë, intensiteti i flakëve në Karaburun po bie, ndërsa banorët e Gjormit flasin për dëmet që la zjarri në fshat. Shumë keq. Është djegur sallat e dhënë, zajreja e dimrit. Ka dëme në bakti, ka bakti të... Ka. Dëme dhe tek ne dhe tek unati. Qartë temo, ja, djegur këto, 100 vjetë, tokët, qartë temo. Në pjesë të tjera të territorit, Gjirokastra është pastruar nga flakët me përjashtim të një vatre në fshatin Saraqinisht, e cila nuk paraqet rrezik. Edhe zjarri në fshatin Gadurov, në Mallakase është nën kontroll, zjarri në fshatin Cukal në Shkodër po vjen të jetë aktiv, por pa rreziqe të evidentuara. Në malin e Shëngjinit, në Lezh vatra është izoluar, sikundër edhe në Vithkuq të Korçës. Prej temperaturave të larta, qindra hektar tokë janë shkrumbuar nga zjarret që kanë rënë në fund të korrikut, ndërsa për shuarjen në ndihmë ka ardhur edhe Bashkimi Evropian me dy helikopter. Emergjencat civile kanë në dispozicion 1.26 miliard lek për përballimin e fatkeqësive natyrore këtë vit. Përmbytjet e janarit e zjarret sot pritet ta tejkalojnë këtë faturë, ndërsa bashkitë janë ato që vuajnë mungesën më të madhe të fondeve dhe mjeteve. Në janar të vitit 2021, Shqipëria u përball me rreshje që çua në përmbytjen e qindra hektar tokave bujqësore në Shkodër, Lezhë, Durrës e Tiranë. Vetëm në Shkodër, fatura e dëmëve arriti në 365 milion lek, sipas vlerësimit që bëri bashkia, faturë që pushteti lokal nuk e përballoi me paratë e veta. Kjo faturë dyfishohet me Lezhën e Durrësin. Shqipëria rënditi ndër vendet me risk të lartë në përballjen e fatkeqësive natyrore. Zjarret e javës së fundit dëshmojnë se bashkitë, por edhe qeveria, nuk ka forcë për të përballuar katastrofat të këtyre përmasave. Buxheti i shtetit ka dhënë për emergjencat civile këtë vit 1.26 miliard lek, 500 milion prej të cilave janë darë për pushtetin lokal. Por formula për bashkitë favorizon ato më të populluaret dhe jo ato me risk më të lartë nga fatkeqësitë natyrore. Vlora dhe Gjirokastra kanë humbur qindra hektar pyje, kullota, madje edhe banesa. Këto dyqarqe kanë vetëm 20 milion lek në dispozicion dhe me siguri do të kërkojnë shtesë nga fondi i qeverisë për situatën. Ky e fundit po përdor të gjitha mjetet në dispozicion për të frenuar zjarret, madje edhe me ndihmë nga Europa, por njëkohësisht po përballet edhe me kontrollin e lartë të shtetit, i cili ka njoftuar nisjen e një tjetër auditi, pas atij të vitit të kaluar ku u nxorë në pa mungesa e mjeteve, stafit dhe paaftësia për identifikimin e rreziqeve. Në këto kushte, tejkalimi i faturës së dëmëve do të shtojë borxhet e prapambetura për Ministrinë e Mbrojtjes që sot arrin në 2 miliard lek, ose do të imponojë ndryshimin e buxhetit për herë të pestë brenda vitit. Vatrat e zjarrit vjojnë të kërcënojnë shumë rajone në Greqi. Autoritetet paralajmërojnë se situata do të vjojë të mbetet e vështirë pasi gjatë ditës së sotme priten erëra të forta. Vjojnë të jenë aktive vatrat e zjarrit në veri të Athinës. Sikundër dëshmojnë edhe pamjet, duket sikur flakët kanë pushtuar edhe qiellin.
Mijëra banorë u detyruan të evakuohen, pasi flakët e zjarrit mbërritën pran banesave. Shqiptarët grek pran vendit të lojrave olimpike në Peloponezin perëndimor, të cilët zgjodhen të mos evakuoheshin nga shtëpitë e tyre, ndihmuan ekipet e urgjencës të luftonin zjarret gjatë natës. Pas një betejë të gjatë, zjarr fiksit duket se kanë shpëtuar Olimpin e Lashtë, thesaret e lashta janë jashtë rrezikut. Vendi ku flaka olimpike fillon udhëtimin e saj drejt qytetit që pret Olimpiadën moderne, është nga atraksionet turistike më të njohura të Greqisë. Shumë banorë u urdhëruan që në orët e para të mëngjesit të së premtes të shkojnë pranë Bregdetit, pasi autoritetet bën me dije se zjarri kryesor ishte ndarë në fronte të shumta, duke u përhapur në drejtime të ndryshme. 10 shtëpi janë shkatruar ose dëmtuar, ndërsa janë ndjekur me mijëra hektar tokë. Fatmirësisht nuk ka patur viktima, por disa banorë kanë mbetur të lënduar me djegje dhe asfiksi. Kryeministri Mitsotakis në një dalje për mediat u shpreh se e keqja ende nuk ka kaluar, pasi priten era të forta perëndimore në shumë zona të vendit. Mitsotakis u bëri thirrje njerëzve që të respektojnë urdhrat e evakuimit dhe të shmangin udhëtimet e panevojshme. Kryeministri grek shtoi se do të kishte kohë për kritik dhe autokritik për trajtimin e qeverisë nga kriza, por për momentin u bëri thirrje qytetarëve të qëndrojnë të bashkuar. Më shumë se 150 zjarre kanë shpërthyer në të gjithë Greqinë që nga dita e martë. Edhe në Turqi fshinje ende vijojnë të jenë aktive disa vatra zjarri. Temperaturat e larta dhe errët dyshohet të jenë shkaktarët kryesor të zjarreve, ndonse në Turqi disa persona janë arrestuar për zjarrvënie të qëllimshme. Ndërrim tani temën e informacioneve. Gjatë një interviste për Euronews Albania, analisti Skënderbeu Minxhozi analizoi situatën në Partinë Demokratike pas shpalljes në ngrata të Sali Berishës dhe gjyqit që ky i fundit ka hapur kundër sekretarit amerikan të shtetit Anthony Blinken. Analisti politik Skënder Minxhozi tha në Euronews Albania se Partia Demokratike nuk mund të mbajë dy standarde sa i takon qëndrimeve të Departamentit Amerikan të Shtetit. Ai parashikoi një retorik të vështirë të Partisë Demokratike në parlament, duke qenë se sipas tij, nga njëra anë opozita duhet të konfirmojë qëndrimet e saj pro-amerikane, ndërsa nga ana tjetër ka si deputet një person që ka hedhur në gjyq sekretarin e Departamentit Amerikan të Shtetit. Në qoftë se në mënyrë selektive njëherë i konsiderojmë Amerikanët faktor stabiliteti me vendimarit e tyre, me arbitrimin e tyre të krizave tonë. Dhe njëherë tjetër ne i konsiderojmë si destruktiv, si akuzat tendencioze, jo Soros, jo. Nuk mundet të luftohet Departamenti Shtetit me emrin e Sorosit dhe Tedi Ramës. Minxhozi tha gjithashtu se reagimi i Sali Berishës ishte i pritshëm duke marë parasysh profilin e ti politik. Një tjetër sasi lëndë narkotike shka për këtë mesditë në portin e Durrësit. Policia njofton se ka sekuestruar një sasi prej 7 kg kokainë duke arrestuar administratorin e firmës ku do të mbërrinte konteneri. Sërisht kokainë në portin e Durrësit. 7 kg të fshehura në një kontener me peshk që vinte nga Ekuadori, janë sekuestruar nga policia e qytetit bregdetar. Droga u gjetë në pjesën e ventilimit të kontenerit, e ndarë në disa pako, brenda së cilave ishte vendosur dhe një GPS. Gjarkesa vinte në vendin ton për llogaritë të firmës Fish Co. Tirana, me qendër në Tiranë, ndërsa në pranga përfundoi administratori i saj, Denis Doda. Burime nga Blutë e Durrësit bëjnë me dije se konteneri i kishte mbërritur në port rreth 2 ditë më parë, ku nga skaneri ishte zbuluar se në brendësi të ngarkesës me prodhime deti, fshihej një lëndë dyshimt. Kjo është ngarkesa e katërt që kapet në port nga policia e Durrësit në harkun kohor të një muaji, më herët po në portin e Durrësit. Blutë sekuestruan 3 ngarkesa me kokainë, me peshë rreth 25 kg të fshehura në kontenirët me banane të Alba Exotic Fruit, që gjithashtu vinin nga Ekuadori. Nisur nga ngarkesat e shumta me kokainë të zbuluara në muajt e fundit në port, policia e këtij qyteti ka shtuar kontrollet, duke qenë se trafikantët tashmë po përdorin mënyra nga më të ndryshmet për të sjellë kokainë drejt vendit tonë. Nga hëna njës punën Byroja Kombëtare e Hetimit, ndonëse me 28 nga 60 agjent, kjo strukturë e re e krijuar në kuadër të reformës në drejtësi nga data 9 gusht do tjetë pjesë e hetimeve të SPAK. Ceremonia dorëzimit të detyrës e agjentve të rinjë zhvilluar sot, ndërsa paralelisht vjen gara për përzgjedhjen për 32 hetuesit e tjerë për plotësimin e kësaj strukture. 28 agjent të Byros Kombëtare të Hetimit që kanë përfunduar trajnimin, nga data 9 gusht nisin punën. Ceremonia e dorëzimit të detyrës u zhvillua këtë të premte, ku të pranishëm ishin kreu i SPAK, Arben Kraja dhe drejtuesja e Byros Kombëtare të Hetimit, Aida Hajnaj. Në qershor të këtij viti, agjentët e përzgjedhur të FBI-së shqiptare ju nënshtruan një procesi trajnimi në Itali, ka drejtoria antimafias dhe tashmë do të jenë pjesë e hetimeve që do të ndërmarë SPAK.
BGH është një strukturë e re, pjesë e paketës së institucioneve të reja, të krijuara rishtazi në kuadër të reformës në drejtësi, ndonë se vëpërmtaria e saj do të nisë me vetëm 28 agent, që tashmë janë certifikuar, në total kjo strukturë do të ketë 60 hetues. Për të arritur këtë, paralelisht vjen konkurimi i kandidatëve që kërkojnë të bëhen pjesë e byrosë kombëtare të hetimit, ku në garë, për 32 vende të mbetura vakante, janë 75 vezë. Byroja kombëtare e hetimit së bashku me SPAK janë konsideruar si shtylla kryesore e reformës në drejtësi, nga e cila pritet të jepet një fytyrë e re sistemit të drejtësisë. Nisur nga kjo, shpeshherë edhe ambasadorja e Shteteve të Bashkuara, Yuri Kim, ka mbështetur ngritjen e menjëhershme të kësaj strukture, e cila do të jetë në varësinë e SPAK në luftën kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Kuvendi i Kosovës nuk ka votuar një rezolutë për zbatimin e marrëveshjes së Washingtonit. E propozuar nga Partia Demokratike e Kosovës, rezoluta ka marrë 53 abstenime nga deputetët e vetëvendosjes, duke u mos miratuar dhe duke konfirmuar edhe njëherë kundërshtit që kryeministri Albin Kurti ka ndaj marrëveshjes së Washingtonit. Një rezolutë e propozuar nga Lidhja Demokratike e Kosovës për zbatimin e marrëveshjes së Washingtonit ka nxjerrë edhe njëherë hapur qëndrimet e Albin Kurtit dhe partisë që drejton kundër firmave të hedhura në vitin 2020 në shtëpinë e bardhë. Rezoluta ftonte qeverinë e Kosovës të zbatonte këtë marrëveshje dhe të përgatiste një plan veprim që do t'i dorëzojë kuvendit. Debati për këtë rezolutë ishte zhvilluar në datën 7 korrik, e firmosur nga ish-kryeministri Abdullah Hoti dhe presidenti Vučić. Në praninë e ish-presidentit Donald Trump, marrëveshja e Washingtonit është kundërshtuar në mënyrë të vazhdueshme nga kryeministri aktual Albin Kurti. Marrëveshja e Washingtonit thuhet se na e paska thyer izolimin ndërkombëtar, a vetë në atë tekst kërkohet në pikën e parafundit se do të kemi moratorium një vjeçar për mos antarësim në organizatën ndërkombëtare. Si është e mundur të thuhet që po thyet izolimin ndërkombëtar edhe të njëjtën kohë të zotohesh për moratorium në antarësimin në organizatën ndërkombëtare që në fakt është nënshkrim i një qëndrimi antikushtetues. Por për Kurtin, kjo marrëveshje nuk ka dëmtuar Kosovën vetëm në rrafshin ndërkombëtar, por ka faktorizuar Serbinë dhe presidentin Vučić. Do të ishte pamundur për Serbinë që kreun e saj shtetëror, pjesëmarrësin e luftrave në ish Jugosllavi, ministrin e informatave të Miloševićit, ta mirëpres, pa jashtruar paraprakisht qilimin e kuq pikrisht dikush nga vendi i viktimave dhe askush më pak se sa kryeministri i atëhershëm. Pra ky ishte efekti i menjëhershëm i ati nënshkrimi para se të ndodhë. Me sa duket, këto qëndrime të kryeministrit aktual të Kosovës janë reflektuar më së miri në seancën e sotme të kuvendit të Kosovës, ku 57 deputetët e vetëvendosjes abstenuan ndaj miratimit të rezolutës së propozuar nga Lidhja Demokratike e Kosovës. Shtetet e Bashkuara kanë deklaruar që presin nga Kosova dhe Serbia t'u përmbahen detyrimeve që dalin nga marrëveshja e Washingtonit. Përndryshe, rezolutat e miratuara nga kuvendi nuk janë detyruese, por pasqyrojnë vullnetin politik. Prezantimin e rezolutës për zbatimin e marrëveshjes së Washingtonit, analisti Bardhylla Sampapa e ka quajtur një truk politik nga ana e Lidhjes Demokratike të Kosovës, dikim deklaratën që ka dhënë për Euronews Albania. Ishte zhvillim që nuk i bën mirë as Kosovës, as qeverisë, as kuvendit, dhe dëmet që mund të shkaktohen janë goxha të mëdha. Jo vetëm për faktin që nuk është miratuar një rezolutë e tillë, por për faktin që me një lehtësi kaq të madhe arrijen që të prezantohen tema kaq serioze në një debat shumë thjesht parlamentar, sikurse po të bisedohej për një çështje të shpejtë zjarreve apo të debatit politikave dhe shqetësimeve të përditshme. Çështja e rezolutës është çështje serioze, ajo është paraqitur në mënyrë shumë të nxituar, jo mirë të planifikuar, jo mirë të menduar, në fakt nuk ishte asnjë tekst shkruar paraprakisht të dorëzuar në kuvendin e Kosovës mbi cilin do duhet diskutoj, po ishte qartë tazi një qasje e pa koordinuar mas një parti me aq më pak dhe as pak në fakt me partinë në pushtet, dhe thjesht ishte si një hile taktik parlamentare të hedhim një çështje shumë serioze për diskutim dhe për votim, dhe
ti hedhin para aktit krym partin pushtet dhe ta paraqesin pastaj edhe në publik brenda në Kosovë sikur kundër amerikane, sikur kundër interesave të Kosovës dhe interesave të Amerikës dhe prap e zhvendosi një temë kaq të rëndësishme për Kosovën dhe edhe ndërkombëtare, një debat tullt parlamentar që nuk I sjell dobi askujt. Dhe kjo qasje mu më shqetësoj gogja shumë dhe e shosi një dëm të madhë për Kosovën. Unë shpresoj që qeveria e merë më seriosisht çështjen e marrëveshjes së Washingtonit, normalisht, dhe ka detyrim ligjor, dhe prania një rezolute nuk është si shton presion më të madhë qeverisë për të marrë me këtë punë. Dhe tani për të komentuar bllokimin e rezolutës nga Kuvendi I Kosovës dhe mesazhin që u përsol nga sala plenare për në shtëpinë e bardh, lidhemi me Jehona Lushtakun, pedagoge në Universitetin e Prishtinës. Dhe Lushtaku, përshëndetje, faleminderit që jeni me ne sonde. Përshëndetje, është kënaqësi. Bllokimi I kësaj rezolute nga ana e vendvendosjes a mund quhet një hap pas I Kosovës drejtuar tashmë nga Albin Kurti në rrafshin e politikës së jashtme? Po, në fakt temat e tilla të rëndësisë veçantë dhe që janë posaçërisht të lidhura me miqtë tanë me aleancë të përhershme, është e rëndësishme që të mos vihen në pikpyetje ose në diskutimet në salla plenare të parlamentit pa u përgatitur dhe pa u diskutuar paraprakisht. Gjithsesi, në Kosovë është e rëndësishme që partitë politike, kur diskutojnë temat të tila, të kenë një loj dakordimi, por gjithmonë nën kryesimin edhe nën iniciativën e vetë qeverisë. Ne kemi parë për një kohë të gjatë që partia e cila është në pushtet në Kosovë nuk ka pasur kundërshtimet e saj sa I përket kësaj marrëveshje, duke kontestuar edhe nivelin e obligimit të shtetit të Kosovës ndaj kësaj marrëveshje dhe mendoj që këtu e kanë nuk është menaxhuar situata si duhet dhe normalisht që përçon disa mesazhe të cilat nuk janë në linjen e qeverive të kaluara dhe gjithsesi nuk janë në linjen as të respektimit të dhe zbatimit të kësaj marrëveshje. Sipas ju, çfarë kososh mund të ketë ky sinjali drejt për drejt që Kuvendi I Kosovës dha ndaj Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Nuk mendoj që ky ka një mund të ketë ndonjë indikacion konkret që do të prish marrëdhëniet me SBA-n apo të tilla, por gjithsesi mund të ketë një dialog, mund të ketë faktikisht një intensifikim edhe një kërkes për të dinamizuar zbatimin e kësaj marveshje nga ana e shëbave dhe posa që të ketë qëndrime të qarta të qeveris karshi zbatimit e kësaj marveshje, atëherë shëbave do të mund të rishqyrtonin edhe pozicionimin e tyre ndaj qeveris aktuale në Kosovë. Gjithsesi, për mendimin tim, është dashu që qeveria të intensifikoj dialogun sa I përket zbatushmërisë së kësaj marrëveshje, dinamikës dhe po ashtu që të komunikoj sa më intensivisht me opozitën, të informoj ata për nivelin e zbatimit. Mendoj që këtu ka një hendek të tërë dhe po ashtu, do më thënë, këtu vje edhe një rezolut nga njëra nga partitë kryesore opozitare si rezultat I vërejtjes së tyre në parlament gjatë debateve se kjo marrëveshje nuk do të respektohet. Prandaj, gjithë ky konfuzion në këtë pikë, mendoj që I takon vetë qeverisë që të sqaroj pozicionin e saj dhe të raportoj në parlament sakt për nivelin e zbatushmërisë së saj. Kjo do të hiqte pastaj dilemat sa I përket respektimit dhe të pikave të caktuara të cilat shpeshherë qeveria në mënyrë kontradiktore I interpreton. Në gjykimin tuaj, përse Lidha Demokratike e Kosovës e propozoi këtë rezolutë? Ishte nevojshme presim përpara të proceseve integruese apo ndoshta ishte një truk politik për të nxjerrë akoma më zbuluar Kurtin dhe vetëvendosjen kundër marrëveshjes së Washingtonit? Arsye zyrtare të cilën e ka dhënë partia LDK është sepse ata kanë vërejtu që gjatë debatit për zbatimin e kësaj marrëveshje ekziston një paqartësi pozicionimi
Dhe mendoj që edhe për publikun është shumë në interes që qeveria definitivisht tani pasi që ka ardhur në pushtet vetëvendosje si parti, të sqaroj qëndrimin e saj për shkak se sa ishin në opozitë, ata e kanë në një farë forme, nuk i kanë dhënë rëndësinë e një marrëveshje ndërkombëtare, duke thënë se është vetëm një zotim dhe nuk është obligativ dhe kështu kemi parë po ashtu që në kuadrë të njërës nga pikat që del si obliguese, që është një farloj studimi fizibilitetit dhe krimit të një raporti për ujmanin. Është krye raporti dhe ne s'kemi dëgjuar ende nga qeveria nëse vërtet çfarë vlere ka ky raport dhe cilat janë hapat e ardhshëm. Domethënë publiku ka një mungesë totale informacioni për sa i përket zbatimit të kësaj marrëveshje. Prandaj mendoj që pavarësisht domethënë asaj se kush e ka bërë kërkesën për të diskutuar në parlament ose për të miratuar si në lloj rezolute, mendoj që ekziston një nevojë për publikun për të pasur të qartë qëndrimin zyrtar të qeverisë dhe nivelin e zbatimit. E qartë. Me veprimet dhe deklaratat e fundit, por edhe me emrat e ri, si Kurti, Osmani, Abdixhiku, Krasniqi, mos vallë kemi të bëjmë një klasë të re politike në Kosovë, e cila duke se po shkëputet nga mënyra vjetër diplomatike e të të bërit politik. Pra është më e drejtë për drejtë, më impulsive. Apo nga ana tjetër kemi të bëjmë një klasë të papjekur politikisht. Është vështirë ti përmbledhësh dhe ti futesh në një, si më thanë, në një përmbledhje qëndrime të tyre për shkak se ata përfaqësojnë parti të ndryshme politike dhe në momente të caktuara historike kanë mbajtur qëndrime të ndryshme të cilat vërtet për rrethanat e sotme është e vështirë që ti nxjerrim. Por duhet të thënë që në Kosovë, me zgjedhjet e fundit, është përquar një mesazh që partitë politike duhet të rifreskohen dhe duhet të ndryshojnë nga brenda për shkak të kërkesave dhe të adaptohen kërkesave të qytetarëve. Nuk mendoj që të gjitha këto ndryshime kanë ndonjë ndikim negativ, përkundër. Unë mendoj që partitë kanë pasur nevojë që të rifreskohen, por jo gjithsesi me emra të ri që janë jashtë partive, por gjithsesi të rigjejnë veten e tyre me njerëzit brenda për brenda, me antarësitë e tyre dhe t'i kthehen vlerave bazë të përfaqësimit. Mendoj që në Kosovë zgjedhjet e fundit e kanë dhënë këtë mesazh dhe ajo po adresohet radhazin e të gjitha partitë politike dhe normalisht që politikanët e ri edhe në pozita, kërkojnë kohë deri në adaptimin e tyre, gjithsesi koha i mungon vetëm partisë e cila është në pushtet, ajo nuk ka kohë për ta rigjetur vetën dhe për të pajisur me staf dhe me kapacitetet humane brenda për shkak se qeverisja kërkon një dinamizim të menjëhershëm dhe një veprim të menjëhershëm. Dhe këtë po e shohim në një intensitet të ngadalësuar nga qeveria aktuale, por që mbetet për të parë nëse vërtet mëson shumë shpejt, se posaçërisht në politikën e jashtme kemi një jo nga dalsim, por kemi vërtet një jo produktivitet, edhe gabimet një pas njëshme në komunikim me publiku, në komunikim me partnerët, kemi disa veprime shumë amatoreske të cilat kanë rënë në sy edhe në publik. E qartë, në Lushtaku, unë falenderoj shumë për kohën tuaj dhe për këtë bisedë. Ishte kënaqësi. Faleminderit. Vejmëthej, duke nisur nga dita e sotme, certifikata e COVID-19 është e detyrueshme në Itali për të frekuentuar një pjesë të madhe të hapësirave publike. Edhe mësuesit nuk do të lejohet të hyjnë në shkolla pa një dëshmi imunizimi. Duke nisur nga muaji shtator, pavarësisht protestave në pjesën më të madhe të hapësirave publike në Itali do të kërkohet certifikata e COVID-19. Edhe në udhëtimet e gjata, pa ashtu të kërkohet dëshmia e vaksinimit apo imunizimit nga koronavirus. Studentët dhe mësuesit do të lejohet të rikthehen në shkolla dhe universitete, por vetëm nëse janë të pajisur me certifikatën. Ne jemi angazhuar të bëjmë më të mirën për të rihapur plotësisht shkollat në shtator. Kjo do të jetë e mundur me ligjin e ri që e bën të detyrueshme certifikatën COVID për të gjithë punonjësit e arsimit, një kërkesë kryesore për të hyrë në shkolla.
Da oggi quindi il Green Pass che contiene Pra duke filluar nga sot, certifikata e jeshile e cila përmban një kod me informacionin personal të çdo qytetari, bëhet e detyrueshme për të hyrë në çdo restorant apo hapësirë tjetër të mbyllur, përfshirë palestrat, kinemat dhe teatrot. Sanksionet të rënda janë parashikuar për ata që nuk do të respektojnë rregullin, 400 deri në 1000 euro. Ky format mund të jetë i printuar ose në formë digjitale. Masat të tila bën edhe më kërkuese në kushtet kur përshtohen rastet e të infektuarve, kryesisht me variantin Delta. Gjorgj Orlandi, Euronews, Roma. Apple ka paraqitur një sistem të ri që synon të luftojë abuzimin seksual të fëmijëve, detajet do të na sjellë Sara. Kompania amerikane Apple së fundmi ka paraqitur detajet e një sistemi të ri për të gjetur material të abuzimit seksual të fëmijëve në pajisjet e konsumatorëve të cilët të ndodhen në Shtetet Bashkuara të Amerikës. Sipas kësaj teknologjie të re, përpara se një fotografi e shkrepur të ruhet në galerinë e telefonit pra pajisjes së Apple, sistemi do të kërkojë menjëherë nëse ka material të abuzimit. Ndërkohë, vet Apple ka cilësuar se nëse identifikohet diçka e tillë, përdoruesi i telefonit do të raportohet menjëherë tek ndonjë zyrtar i zbatimit të ligjit. Por shfaqja e këtij sistemi të ri nga vetë Apple ka ngritur edhe shqetësime për sa i përket cënimit të privatësisë së përdoruesve të pajisjeve të kompanisë Apple. Ekspertët shqetësohen se teknologjia mund të përdoret nga qeveritë autoritare për të spionuar qytetarët. Ndërkohë vetë Apple thotë se versionet e reja këtë vit do të paraqesin edhe teknologji të reja që do të ndalojnë përhapjen e materialeve abuzuese online. Gjithashtu Apple ka thënë se kjo teknologji do të mund të identifikojë edhe versionet të cilat janë të modifikuara nga imazhet origjinale të cilat të shkrepen dhe ruhen në pajisjet e Apple. Turqia po lufton prej 10 ditësh me 208 vatra zjarresh në 44 provinca, teksa janë ndjekur mijëra hektar pyjen atë që presidenti Recep Tayyip Erdogan e quajti si katastrofën më të madhe mjedisore. 8 persona kanë humbur jetën dhe mira janë evakuar, ndjekim pamjet pa koment teksa bashkëna me këtu. Faleminderit për mendim.